Sot në sheshe u dëgjua zëri I popullit, si valle që ngrihet dhe nuk ndale dot. Flamuri ku që zi valon krena, mbi zemra që kërkojnë një të nesër me më të mirë. Rrugët u mbushën me hapa e shpresa, me njerëz që kërkojnë të dëgjohen. Në çdo thirrje, në çdo fjalë, jeton dashuria për atë unë dhe liri. Nuk është zemërimi që na bashkon, por dëshira për drejtësi e dinjitet. Sepse Shqipëria është e të gjithëve, dhe zëri I saj dëgjohet kur populli flet. Sot protestant ndezin një dritë shprese në sytë e atyre që nuk dorëzohen, dhe historia shkruhet nga ata që ngrihen për atë që besojnë.